kanë marrë peng opozitarizmin, opozitën, ndaj uniftoj partitë politike, që kanë mendim tjetër, janë kundër trekanqit Bermudës, e duan të shpëtojnë demokracinë shqiptare, të bëhen bashkë. Po kush partijo asgan? Dysa po, i zdekat, kush partijo asgan? E ke parë për si ke partijo? Po i kam parë, me i kam parë, po kanë nga 500 vota, më burë. Si? Janë parti që s'kan vota, se s'kallën Berishat pluralizm parti shpëtun të vëllë, më burë. Marvesha 2008 e si shkatroj partit politike. Po përpërsëritet Marvesha? Përshprimi. Po përpërsëritet Marvesha? Po patjetër që zambajt Marvesha, më. Po përpërsëritet Marvesha 2008-es? Unë po të sëmë vetëm kaj. Tani, zëtëri, a po përpërsëritet 2008 apo jo? Ore, unë po kam vite që bërtas, kam që në 2021-in që bërtas, për Marveshën e 2008-es që po mbahet gjallë, qoftë me Hersin, qoftë me... Problemi është që Lulzim Basha aso kohë nuk vinte në komision, sepse thonde jam kryeministër, e gënjeni njerëzit, thonde jam kryeministri vendit. Nuk dua lista të hapura, sepse nuk i dilnin ato që më pagunin nga 500 euro nga marr mandatin. Sot zotëria po kërkon si dilet. Ka paguar njerëz për mandatin? Sot zotëria po kërkon si... Sot zotëria po kërkon si dilet. Po syje do deputet mëre, po nuk paguje parat më, po unë kam, e kemi bërtitur më të madhe në atë kohë. Sot zëtëria po kërkon së dilet. Asgan, është e vërtet të sot? Po pëse së është deputet Asgan, se s'ka 10 lekë, se t'kishte 10 lekë Asgan, ishte deputet 100 vjetë. Po Asgan ka qenë në pund vetë, në drejt vetë, zotit ka shkua aty, pa ne po të mërë. Lulzim Basha është kanceri i demokratëve, bashkë me këtë gërdalën. Pa i kur këta të dy o inderuar, se ky është problemi. Të ikin këta të dy, qofta i që përfajtëson familjen e vetë, qofta i tjetëri që përfajtëson familjen e vetë dhe të kunatit e gjithë tjerëve, të vinë, të hapet partia, mos ketë loj-loj flamur, ashe Alban, ashe Belosh, e loj-loj Çapaculli aty Vërdal, që me Alish Verishe paguen për dale për mjaullitur në para bashkise, e marrin nga krau tjetër rogën dhe dalin këte nga ana tjetër për për të bërtitë, për këtë e këtë? Për Bello në vogën. Se nga kush paguat, nuk se dikë? E di vetë Belloja ku i merë lekët, edhe pra ne dhe mund që, kjo është problemi. Këtë djenë dhe vajzat të reja demokrat, ka të shkolluar, ka njerëz me integritet, aty që e pundi... Pra do t'ike dhe Basha dhe Berisha si pas të tjetër, t'hapin rrugën, ka djenë dhe vajzat, edhe Asgani Biles, do t'ja liroj djallit vajzës njerëzve të shpis, t'iki gjëja. Po tani 500 vjetët dhe basë... Asgani ti duhet t'ikësh. Unë kam... Po jë më... Asgani i për batut. Pas më t'vje, për batut më. Ideja është tu, që unë jam dati nga 91-i, kë 90-ën ka ardhë në kryet PD-s, me një ullje ngritë, ne po vdesim politikisht, se s'do merremi gjithë jetën me këtë punër, se ka dhe jetë tjetër njeriu përveç saj, ai dreqë atje majtë balkonit do të dirigjoj se si s'do shkoj politika shqiptare. Ky është problemi. Edhe Zoti Basha do t'iki, thotë. Zotëria bëri disa akuza për Zotin Basha, e me qenë se i ka informacionet, mund t'i qojnë s'pak, sepse është gjallë